Një çift i ri çek kanë humbur jetën nga një prit. Dyshohet se shkak ka qenë grabitja. Ata kanë qenë duke lëvizur në drejtim të Shkodrës nga Duagjini me një automjet tip Forestrad Nissan, kur i rrëzën prit dhe është qelluar ndaj tyre me breshi automatiku. Në momentin kur është qelluar, automjeti është batuar dhe ata kanë gjetur vdekjen e menjëhershme. Nga sa mësohet, të shtënë ndaj tyre kanë qenë vdekje prurëse dhe numri i madh i plumbave që kanë përshkuar trupat e dy të rinjve është shumë i lartë. Policia është në vendngjarje dhe po heton rreth autorëve të mundshëm dhe cilët kanë qenë shkaqet që kanë çuar deri në këtë krim të rënd për vendin tonë. Ekzekutohen në një pritje me pas grabitjen një çift i ri turistë çek. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Prekal të Shkodrës në rrugën Shkodër-Dugagjin. Çifti i rinjë, Mikael Sfatos, 27 vjeç nga qyteti Sufice i Çekisë dhe Ana Kosinova, 36 vjeçë nga Kladno i Çekisë, po ktheheshin me automjetin e tyre Forestrad tip Nissan me targ 4P8978 nga zona Dugagjinit për në Shkodër. Sa po kanë kaluar qendrën e fshatit Prekal, rreth 15 km pa mbritur në qytetin e Shkodrës, u rrëzën prit. Nga sa mësohet, urdhrit për të ndaluar turistët nuk janë bindur ndaj grabicit kanë shtënë ndaj tyre për çka dhe Forestrad është batuar në mes të rrugës. Grabicit janë ofruar Forestradës dhe më pas kanë shtënë edhe disa herë ndaj trupave të turistëve nga ku mësohet se janë ekzekutuar me mbi 70 plumba. Nga kqyrja vendit të ngjarjes mësohet se plumbat drejtuesin e mjetit e kanë përshkuar në trup, ndërsa pasagjerja është qelluar në trup dhe në kokë. Kanë qenë kalimtarët e rastit të cilët pasi kanë parë mjetin e batuar në mes të rrugës kanë njoftuar policinë duke dyshuar fillimisht për një aksident i cili më pas rezultoi se është vrasje. Në automjet është gjendur edhe një armë zjarri automatik. Jashtë automjetit është gjetur një krerë rreth 30 metra larg, dy gzhoja rreth 10 metra larg nga krerë. Ky është rasti i dytë ku në territorin e Shkodrës humbin jetën turist çek. Në vitin 2001, tre student nga Çekia u zhduken pa lënë gjurmë, ngjarje kjo ndodhur në theft të Dukagjinit. Në vendngjarje kanë mbritur forcat shumë të policisë dhe ndërhyrjes së shpejtë dhe po punohet për zbardhjen e kësaj ngjarje. Deri tani janë shoqëruar në polici 20 persona, ndërsa dyshohet sipas policisë se njëri nga autorët ishte së bashku me çiftin çek në automjet. Ndërsa nga ana tjetër, një tjetër mjet me dy persona po i priste për të zënë pritën. Dhe me të kryer krimin, të tre së bashku janë larguar nga vendi i ngjarjes në drejtim të Shkodrës. Kjo është grabitja e dytë brenda 24 orëve në Shkodër, ku një çift i moshuar nga fshati Kuç është dhunuar fizikisht në tentativë grabitje, ku 84 vjeçarit i është prerë dhe veshit. Në të dy rastet nuk kemi as të arrestuar dhe as të dyshuar.